Përshëndetje dashur shikues të Radio Televizionit Shqiptar Albse. Sonte para nesh është Arbresha Sabani, profesoresh e historisë dhe politikës. Arbresha, mirë se erdha. Faleminderit shumë. Arbresh, për shikuesin mund të thuash se kush je? Unë jam Arbresha Sabani nga Struga, por jetoj në Hässleholm. Punoj si profesoreshe dhe jam edhe politikë. Në cilin sektor të mësimdhënës bën pjesë? Unë e kam vitet klasën 4, gjem klasën 9. Pse, Arjeta, do më thënë, fillove studimet pikrisht për histori dhe politikë? Për mua është historia shumë e vlerëshme, sepse të regonën qëfar ka ndodhë në botë dhe e kupton pse është në koha sot si është dhe mundesh edhe ta kuptosh si mund të jetë prej ardhja. Po pse edhe në politikë? Sepse politika dhe historia është, si thom, bashkë. Se gjithë si ka ndodhë në histori, ka ndodhë për politikën. Sa vite të deshtë të studiosh që t'jesh profesoresh? Këtu në Suedi 6 vjetë e gjysë. Vetëm studime? Po. Do më thënë, pa e llogaritë shkollën e mesme dhe shkollën fillore? Apo, jo, vetëm studimet universitet 60 e gjysë. 60 e gjysë. Po. Në gjithë këto studime, ke ndesh në gjë me historinë shqiptare? Unë tash për tash shkruj një magjister për histori dhe shkruj për Kosovën. I shofi lajmet e Suedisë që kanë shkrujt për Kosovën kur ishte lufte e Kosovës. Do më të një përmledhje të luftës Kosovës? Po. Që do t'jetë tema magjistraturës? Po. Mirë po, gjatë kohës sa ti ke qenë si studente, ke hasë në ndonjë literaturë historie që fletë për kombin ose troje qitare? Unë e baj mend vetë kur isha e vogël, unë me babin tim kemi folë shumë për historinë e shqiptarëve. Dhe është shumë interesant. Pagës gadar lidzoj sa libra shqipe për historinë, literaturë, shqip. Më interesojtë shumë. Arbresha, kretë atë që ka dojmë me ditë ne dhe shikusi, është se a ekziston në historinë suedeze në i gjë shqiptare? Jo, a qumë. Unë kam lidzur shumë libra suedez dhe historinë shqiptarve është vetëm pagës sa faqen e librat e historisë. Dhe kujton se çfarë mund të ketë aty? Ma shumë për Skënderbegun dhe për luftën e Kosovës. Luftën e fundit të Kosovës. Po. Do të thonë kjo mund të jetë në histori e re. Po. Sepse sigurisht historia edhe në Suedi si gjitha vendet e tjera ri për të rritet. Po. Cila është arsyeja pse u futi në politikë? Un jam në partia në Gjelbërt, në Hässleholm. Për mua është mjedisi numër 1, sepse e shohë që në këtë bota bëhet ma keqë dhe ma keqë sa vinë koha. Neve duhet të bojmë diçka për mjedisin, sepse mjedisin e kemi vetëm një. Pikrisht për këtë zgjedhje dhe partinë e Gjelbërt. Po. Edhe e pyetjet ose pikët e edukimin, mua më përket prej partia e Gjelbërt. Sa antarë ka gjithsej partia e Gjelbërt? Ka shumë, por jemi nga 25 antar. Dhe ju jeni kryetare në atë parti? Po. Sa është vështirë të jesh kryetare në një parti në një vend të huaj? Është pagës vështirë, sepse unë punoj si mësus. Edhe plus e kam studimet, plus politikën. Gjatë një s'kam kohë të i boj gjithë sendet, por prap i boj. Ma vështirë është kur kur të vinë sa fjale prej njerës si janë rasiste. Edhe në Hässleholm ka shumë rasist. Arbresha, unë kam pas një mysafire pak më herët, ku edhe ajo vjenë nga i njëjtë vend ku vini dhe ju. Pa. Dhe ishte një histori prekse, ose mund të them që unë dëgjova një gjë për herë të parë që nuk isha dëgjuar një herë në herë tjetër. Ajo tha që ne kemi pas shumë probleme gjatë kohës mësimit. Kur ajo ishte studente, ose gjatë shkollimit, sepse
ajo tha që i kanë ndarë një farë mënyre të huajt dhe suedezët. Po, ka qenë një të gjithë dhe në kohën tënde? Për parë të të jetojnë, sostala jetoshën e Rusëgord në Malmë, aty i duke është kush ishin të huajt, kush ishin suedezë, edhe plus në klasë i ndashin ashtu. Kur erdhën e sostala, aty isha vetëmi unë si isha të huajt në klasën dhe në shkollë. Shkollë. Mësuesët ishin shumë të mira. Më ndihmoshin shumë. Kur kisha nxënës qera si më folshin për rasism. Po e bën edhe ti tani të njëjtën gjë me nxënësit. Unë jo. Për mua është pika e parë, gjithë jemi njerëz. S'luan rol çfarë e fe ke, s'luan rol çfarë kulturë ke, çfarë histori e familjes ke, si dukesh me trupin, s'luan rol për mua, se gjithë jemi njerëz. Sa të pengon puna në parti dhe sa të pengon partia në punë? Ja, për shembull kur folëm për votimet, për mua është shumë vështirë mos të them të drejtën çfarë mendoj unë për këta partitë si kanë rasistë mendime, për shembull Sverigedemokraterna. Në punë duhet të jem shumë neutral. Dhe kur fol për partia tjera, du t'jem shumë neutral dhe mos i thom mendimet mija qëfar mendoj unë për këta tjera të partia. Nga që arbreshën nuk përfacon vetëm arbreshën, për përfacon gjithë moderatët. Po. A ke në herë problem që nuk mund të arish në imledjet partisë, sepse je e zënë me punën tënde? Ka ndodhë disa herë po. Por këta si janë të partia im kuptojnë shumë. Shumë ica në partijën tim janë në penzi, edhe ata kanë kohë, ma shumë, por e kuptojnë që punoj 100% të mësuesve dhe e marin ata disa erë mbledhjet. Arbresha, përveç që është kryetare e partisë, përveç që është profesoresh, është edhe ansambleiste në qytetin e Heslolmit. Po. Si ja del me gjitha këto? Kam një kalendar, edhe i shkruj gjitha të çdo ditë, sot du t'i bëj këta, këta, këta. Unë kam qef të punoj shumë, edhe kam qonë çdo era ashtu tipi njëri kur isha edhe vogël. Kam qef angazhime, kam qef të bëj diçka mirë për mu, për familjen, për botën. Dhe kur e shofë që ka punë dhe bëj diçka të mirë, edhe mo duat bëj mirë. Në shkollën ku punon ti, ka dhe mësues shqiptar? Jo. Sepse? Se di, është... Ka fëmijë shqiptar në shkollë? Ka, ka, po... Dhe nuk është një pedagog shqiptar? Jo, vetë me mune. Do më thënë, pedagog që jep gjuhë shqipe? Pedagog gjuhë shqipe, jo, s'ka, po më duket ka me një shkollë tjetër në komunë. Edhe në Heslohon ka pedagog e shqipe. Në hërë, po thua që nuk ka. Sa fëmijë shqiptar mund të ketë në atë shkollë ku ti punon? Mundet një 20 fëmi. 20 fëmi shqiptar? Pa. Dhe nuk ka pedagog shqiptar? E ke menduar në herë pëse nuk ka aty pedagog shqiptar? Apo a ke pyt? Unë e kam pyt, po... Unë e kam pyt, por prapë vim në atën mendime, që unë e kam mendime e gjelbëra. Që në hërës komunë, aty janë partia moderat, kristdemokrat dhe liberale. Edhe Sverigedemokraterna. Ata nuk pëdojnë neve thëmë mudërsmol. Mësus antarë. Po, edhe do në të bëjnë minimum ato në landën. Një, po kjo është e ndërtu me ligjë, me ligjë shtetënorë. Ka mundësi, do më thënë, ligjën e shtetit të ahullë komuna? Po, në komunë po. Ata si kanë mundësi po. Dhe më thënë mund vendos komuna se... Po, që nuk është me dojmos. A do ketë mësus të gjuhës antarë, të gjuhëve të huja, apo jo? Po. Dhe kjo është shkaku pëse nuk ka një mësus të gjuhës shqipë. Po. Dhe që diqme. Po, në Heslohelm the që ka. Po. Në sa shkolla, sepse Heslohelm mund të ketë disa shkolla. Disa shkolla, por ata së fëmi si janë jashtë qytetit, si janë në përfshatë, mund të marrin trenin ose autobusin edhe marrin për në Heslohelm dhe shkojnë aty.
Si u ndjeve kur u zgjodhe kryetare e partisë? Shumë krenar për vetin, sepse e di se kam punuar shumë dhe kur punon shumë jep rezultate të mirë. A kishe kundër kandidat? Po, kisha, por unë ditë për ditë bas punës shkova në qytet, fola me njerëzit atje për jashtë qytetit, fola me ata politikë dhe e mbajtën mend emrin tim. Me sa vota pro fitove kundër kandidatit? Duket 57 vota. 57 dukshëm. Do më tënë, nga që, them dukshëm nga që nuk ka shumë antar të partijës Gjelbërt në Jaslohen. Jeni dy ansambleist të partijës në kuvendin komunal. Dhe sa dëgjohet zëri juaj në kuvendin komunal? Shumë, sepse neve kemi bashkëpunime social-demokratëna dhe vendës të partijet, edhe sen të partijet. Për shembul, pyetje si për mjedisin, neve folim shumë, dhe për edukimin, dhe për kulturën. A ka raste kur një i social-demokratëve e thot një tem, të njëtën tem, para jush dhe ju e hesht një pastaj? Jo, prapë i punë, mua së mund më ndaloj. Do më thënë me i fjallë, politika nuk është njëjtë, si ajo Shqipërisë dhe Kosovës? Jo. Qëfar kushte duhet ketë që të afrohet një antarë në partitë të juaj? Kurse s'ka, por po të punojsh me politikë, duhet të kuptojsh se shumë punë duhet të bësh papare. Dhe më thonë, mundë duhet të ishë në parti, duhet të bësh sasen dhe frivillit në parti. Keni një rrugë të caktuar si kryetare e partisë? Jo, kryetare jo. Atë i boj gjithë papare. Më japën pare që jam në këshilë dhe nem dhe kulturë. Do më thënë, ti paguash si ansambleiste. Po në kryetare i partisë ose antarë të tjerë të partisë paguhen? Jo, asë. Si mbjeton partia pa pagesë? Pagesat i në jepën partia në Stockholm. Do më thënë, paguat me i fjallë vetëm qendra. A ka budget të caktuar nga shteti për partit të caktuar? Për shembull, budgeti jon tash, sepse nuk kemi shumë njerëz në këshill, nuk na jepën shumë pare për në Stockholm. Du ta mëndojmi shumë që kemi edhe një lokal si kushton shumë, dhe budgeti jon nuk është aqë mirë si ishte para 4 vjetë. Sepse para 4 vjetët e kishit më shumë? Po. Vota? Po. A kini menduar pse jeni rënë në vota? Kemi folë këtë muhabet për para me partinë tonë. Unë sa e pash ishte që partia jonë vetëm me një pikë u interesuar, dhe më thëmë mjedisin. Mjedisi është e blershme, duhet të folish për atonë, por ka dhe pika tjera, dhe më thëmë edukimi, dhe më thëmë emigrini, imigracioni, dhe më thëmë sporta. Për këtë e dhe njëherë profesionit tëndë, si profesoresh. Arbesha, ke qenë nëjëherë në vendlindje me pasës si zhvillohet mësimi atje? Po, kam qenë. Dhe cili ishte dalimi i Suedisë dhe Macedonisë në këtë rrasë? Sepse ti vjenë nga një qytetë në Macedoninë dhe Riora, po? Po, në Strugë. Shkollët në Strugë duhet të bojnë utviklas, dhe më thonë ma shumë digitale. Neve kemi gjithë me digital, dhe më thonë kompjuter, gjithë me kompjutera i kemi, dhe librat i blejmë gjdo vit të reja. Atje në Strugë, si e pashu në... Po mësimin në grupë, u bënd të atje? Si që bëhet në Suedi? Unë, kur isha në Strugë, me një shkollë në Strugë, isha vetëm nja një orë, dy orë. Sa e di une, duket se ma shumë punojnë vetë, se sa grupe, si në Suedi. Arbresh, sa kohë ka deshtë që të sistemohesh tamam në shtetin Suedes? Është një pyetje shumë e mirë. Po më, si më pyet mua, unë shdoj e thomë, po, jam Suedes shqiptar. Ma shumë e bojë se duat
të kem reagime për njerëz tjera. Këtu su i di, se është shumë keq, me vërtet. Këtu su i di, pale sa mirë të bojsh, ala ka racisme. Pale sa mirë të bojsh për shtetin, ala je e ujë, asë njës je suides. Pikrisht këtu desha edhe me dalë atë karastis, që të thot tjetëri, ja kjo huaja. Po, shumë mirë. Unë e zhdoje kam thonë, osh edhe që dua reagim për tjerave, po unë zhdoje kam thonë, ja, unë jam suides shqiptar. Edhe shumë vetëm më ndojnë që, o, oh, kam një prinder shqiptar, një prinder suides. Jo, jam suides, svensk me dvojare, por jam edhe shqiptar. Do më thonë, Arbresha ka dy prinder shqiptar. Po. Nuk e ka njërin shqiptar dhe njërin të huaj. Jo. Nëse një shqiptar e ka arrit direktu, ta mësoj fëmijën suedez. Nëse një shqiptare ka arrit që të jetë në kryet e një partis, atëherë si mund të jetë e huaj? Është një pyetje shumë e mirë. Pandaj duhet këta pyetje të integrimi, kultura, ne për shkolla, ne për politikë, ne për vende tjera. Du të kuptojsh që pale du ta kuptosh se gjithë jemi njerëz, edhe termi suedez është në fakt të shist svensk me dvoja, a ku je me dvoja, je suedez. Arbresha, çfarë porosie kishte në jodhën të rinjë dhe shqiptarë nga këtu? Punoni shumë sepse e keni gjithë për para. Prindet ju kanë punur shumë, kanë por sendet të mira për juve, edhe i keni gjithë prej ardhjën tëndë këtu. Duhet shkollë, duhet punë, ama duhet amenë një gjithë serios. Dhe për fundë, cili është mendimi jëtë për televizionin e parë shqiptarë në Suedi? Oshtë, më duket, jo më duket, po oshtë e mirë, sepse e shofë une shumë shoqe dhe shokë punojnë, kanë organizacion të veta, janë në partia, janë mësuse, janë doktor, është e mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Pra, shikues të nderuar, këtu ndahemi bashkë, ishim me Arbresha Sabani, profesoresh e historisë dhe politikës. Natën e mirë dhe mirëmbrëmje.